taco të duashe të bëshe bukre dheut sot? Pra po va pak që nga ora 12. Aha. Për të ardhur dhe për po tu... Po nga pak nga të gjitha. Sepse ti je me fiksime, ti duhet jesh gjithmoni njëri që shkëlqen. Unë nuk jam me fiksime, por kam një problem, duhet jem në regull. Okej, okay, tani të shkëtyre edhe për shkak të profesionit, për shkak se njerëzit gjithmonë e nadën e simbolizojnë me të bukurën? Po, kur paraqitem në ndonjë vend, sa më serioz eventi, edhe unë merrem më seriozisht me veten. Po, në jetën e përditshme nuk e kam këtë fiksim. Si jam bukur si gjithë njerëzit. Del me shapka, me tuta. Po, dal me shapka, më shumë a shumë ke me shapka, me tuta, ato flokët kapur, këtu në një rreth, në i kamuflimi si esh, kështu. Po, jam njëri easy going, se në fund fare, shkoj për të punuar. Dhe sa më rehat jem, aq më mirë punoj. Mendon që duhet bërtitur eleganca, brandi, marka, veshja në vëndet të caktuara, nga trojnë njërzit kekun me byrekun, vëndin me okazionin, etika, të gjitha këto? Më shumë se sa brandi dhe të gjitha këto është një përshtatje. Do më dhe në qofë se dikush përqëndrojt dhe i përshtat vetës ti, një veshje, një luk, aksesor, që i rinë është gjithmonë më bukur se sa tjetë dhe i mbuluar në brande. Sa erë të thonë, o zotë sa e bukur je, a je bukur? Po jam, se zbesoj se gjitha njerëz kanë rrushkitur. Që shikoni një superhero tha, kjo tha Ermarci si je me shikimin, unë jam shumë mirë me shikimin, por kam qenë gjithmonë me shikimin dhe mendoj që të gjithë kemi qenë shumë mirë me shikimin kur kemi parë një yll që e shojmë pak tani, e shojmë pak. Quhem Enada Atë Nikola, jam 18 vjet. Më pëlqen ti para pri modës së re. Gjithashtu më bëj shumë për shpytje bukurit në skite. Enada Atë Nikola, shoqërojse e dytë e Miss Albania 95. Më pëlqeu shumë ai prezantimi dhe i thash vajzave të arkivës, i lutem ma gjeni se e para njërë koha nuk ka lëvizur, e dyta me synimet e qarta që atere për modën edhe për... Gjithmonë gjërat e veçanta më kam pëlqyer dhe edhe kur kam marrë pjesë në Miss, në fakt qëllimi im ishte përfituar Miss Fotogenin, se i dija që do i përkisja fushës modës, kisha pohidhja idet e para mbi veten time për të qenë një fashion designer. Po, sigurisht që ti kalon nga pasarelat e më pas. Po, në fakt, në Miss isha për të marrë Miss Fotogenin. Bësh nostalgjike, si duket Enada këtu, për shumë, tani që e shikon. Veshjet po, që, ja, për shumë, që ke pasur, më këto veshjet në pasarel, për shumë. Po, për shumë, një ca gjëra që unë i kam. Unë kam patur numri 17 në Miss. Po. Dhe vazhdoj t'i kem gjëra t'i lidh me 17. Do me thënë, nuk i ndahem. Ka pasur rastet që ke pasur pas 17-ën? E kam kryer në numrin tim me fat. Pastaj misi më pëlqen se në mis 18 vjeç ishim ne aty. Do të thonë çaj ja aty ashtu je, nuk ti sformohesh, përbëhesh. Po ti në thelb nga në brendsinë tënde je me atë mendje dhe me atë brëndësi që je aty. Asaj kohë. Veshja për shembull tu kur Xhebrea të thërret sot si një ekspert e fushës, është një veshje e mirë, do ta vishte Enada sot po, në 2023-in atë veshje. Po do e vishnja përsëri edhe këtë edhe Lelan, edhe Lelan ndoshta edhe më tepër. Po jam bërë nga shpresa Zeraliu, këshmjeshtre, kështu që. Një tjetër ikone modës në Shqipëri. Thua aty që më pëlqen shumë mistika. Je lidhur me mistikën? Po kam ca gjëra kështu që çka janë mirë ti bëj puna mace zez këto ato. Kam qef ti ruaj. Beson te karma? Jam kurios. Po besoj, po besoj dhe mendoj që ndodh, por nuk është se harxoj dhe kaq shumë kohë. Që të presësh apo të marrësh që pse... në këto gjëra, se është edhe pak jeta shumë e rrëmbyer dhe nuk na le. Më shumë duhet të bëjmë veshje, gjërat, kujdesemi për familjen, fëmijët, shoqërinë, të gjithë gjërat, se sa të fokusohem në mistik, se bibitet isha shumë në terezi të... Të gjës edhe në fund fare jam një njeri që dua t'i bëj që gjitha gjërat siç i bën çdo kush, çdo femër, çdo grua në shtëpi. Je edhe një mama, do thonë njerëzit seriozisht patjetër se nuk është lajm edhe e dimë ndaj është bekuar me dyje, po çfarë thon dashuritë tua kur shohin mamën 18 vjeçare, kur shohin këtë rrugtim të gjatë të mamës? Po nuk besoj që ikin aq shumë për të parë, më tepër kanë parë videoklipin Ardi Xhebres, që gjithmonë ta kujton dhe unë i thash po, jo, sot nuk do t'ja vendosim. Po s'kam se çfarë do të thotë Enada, do jetë gjithmonë makina e memorisë. Tash atë po se pastaj më gatsmojnë, fëmijët e mi nuk është se kanë shtëpi këtë
personajin X. Po janë të dërgjeshëm që mamin e kanë yll të suksesshme brand. Po janë të, besoj që janë të dërgjeshëm, po kanë dhe një natyrë, ndoshta si e natyra ime dikur, që me një sens të madh kështu me nefregizmi dhe ata e kanë atë, kështu që e din shumë mirë, po okay. Në fund fare unë jam mami atyre, çfarë do i duke më. Çfarë ka ndodhur me ta në kuptimin e rritjes, si këshilla të rëndësishme nga Enada, si mam, si shoqe, se besoj tani ata në momentin ku janë miq, nuk janë më fëmijë. Edhe Kendra pose posë, 17 vjeç, Haroldi është 12, për nga natyra është i rritur më herët. Mami i tyre nuk është se u bën të ori. Por unë jeti them gjithmonë, jam një shoqë shumë e mirë. Me vajzën që 17 vjeç në pikun e moshës të adoleshencës. Jam me të dy një shoqë e mirë, aq shpesh sa themë, më duket se ju harroni fare që unë jam mamaja. Nuk është se u them ndonjë gjë speciale, por u them që çdo gjë që ta bëni, bëni atë që doni, sidomos për këto planet për të ardhmen, nuk jam ky njeriu i ngurtë. I them bëni komplet çfarë të doni, e rëndësishme është që ta bëni mirë, ta shijoni edhe nuk jam në mama jo, konturiste. Posesive, e imam posesive, duhet shkosh atje me këshkove, si shkove. Po jo më sa kontrolluse jeti? Po jam... Sa nuk më dukesh e ka që mirë? Një të keqe e keti. Jam kontrolluse me stil. Pa i bezdisur, jam kështu si... Që është kontrol me satelit? Stil? Si është kontroli me stil, për shumë? Ti është satelit me kështu kujdes në këto bisedat, sepse ti në momentin që i ke fëmijët si shok, si shoqe, ti nuk e nevojë ti jesh një kontrolluese më tepër, sepse ti e ke arritur atë marrëdhënie dhe ti e kupton dhe çfarë po ndodh dhe ku duan të shkojnë, për çfarë duan të shkojnë dhe të gjitha. Ti e ke marrë nga pak. Kështu që prandaj them jam kontrolluese me stil. Më, se e njoh, mendoj që i njoh fëmijët e mi. Përmendë projektimin e të ardhmes, me dy prindër sipërmarrës të suksesshëm, emra që kanë punuar dhe punojnë fort, patjetër fëmijët tuaj duhet ta kenë jetën jashtë Shqipërisë. Si është ky debati që duhet të jenë këtu apo jo? Se unë e di që ti thua pra aqosa ka mundësi t'ja ofroj, pse të mos shkojnë? Për shembull, qofsha u gabim. Po tani konkretisht, edhe në mua do më duhet largohem tani, ne do shpërngulemi për të jetuar Monte Carlo në këtë vit shkollor, sepse vajza do vazhdoj shkollën dhe ne si prindër posesiv që jemi, nuk e dërgojmë dot. Posesiv me stil tani, e rregulloj pak. Tani ka ik fare, këtu jemi posesiv pastër, nuk bëjmë pjesë ke grupi që i dërgojmë fëmijët, sepse jemi shumë meraklin, s'ka të bëjmë, jemi meraklin. Kështu që më mirë dua të jem prezente gjatë rritjes tyre, sidomos vajzës, po ata do vinë të dy, ne do shpërngulemi si familje, do jetojmë aty. Është një shpërngulje e përhershme, është një shpërngulje e gjatë, por do kemi dhe këto, do vinë, do hikim, gimi sigurisht që më tepër, se ka biznesin, po por edhe unë, atelia do qëndroja apur, po një punë më në distancë, kam dhe disa projekte në Monako, kështu që nuk është se do shkëputem përfundimisht, por më pranë në fund fare, më pranë më shumë pranë fëmijëve se sa pranë gjërave të tjera. Por s'besoj se do më largohen dot këto gjërat e tjera, se tash jemi bërë si një trup i vetëm, kështu që... Po është një mendimarrje që pati heshtje, diskutime të mëdha në shtëpi, jo, jo, kemi bizneset, ti ke një karrierë këtu, okay, fëmijët do rriten... Jo, jo, nuk pati heshtje, sepse është një gjë që ne kemi menduar, kemi projektuar për kohësh, kështu që minimumi është një 5 vjeçar që ne jemi marrë me këtë gjë. Se që të marrësh rezidencë në Monako e gjëra të tilla, nuk është se dua unë dhe bëhe. Tani jemi në pikën që gjitha këto ka ndodhur, këtë vit shkollor, më duhet që të jemi atë. Mërzitesh, çfarë do të mungojë më shumë nga Tirana, për shembull? Tani jo si mami bashkëshorte, si stilistja e Enada atë Nikola. Si Enada, as stiliste, as stiliste, si qytetare e Tiranës, që në atë rrugicën në lagjën e vetë, merë ndonjëherë dashuri. Do më duhet që të më ftosh një herë kur të vi dhe të them se si ndihem, mendoj që do marr i malli dhe çdo gjë për shoqërinë dhe për çdo gjë që bëjmë këtu. Se dukesh njëri i ftohtë që nuk je shumë emotive, jam unë gabim apo të lexova, mendoj që ty zot marri fare, you don't give a beep, do vazhdosh të jetosh atje. Do shtang nga shënja horoskopit, jam shigjetar, jam tip, jam tip optimist, e mendoj që ta gjej të mirën dhe të bukurën kudo. Shoqëri bëj, do marr i malli për çdo gjë që është këtu, por nuk jam nën këtë stres se çfarë do të marr i malli, edhe për një fakt thjesht se kam qenë aq shumë e zënë tër këto kohë që mendohet largohet, sa nuk s'po gjej askoh të mendoj për ca gjëra që vërtet duhet t'i bëjmë për shpinë, për të ndënjurin gjatë atje. S'kam bërë asgjë gati. Asgjë fare? Po ja kështu, këto të rëndësishme. Për çfarë merakosesh? Për arredimin, për ngjyrat e perdeve, për divanin, nuk merakosem për asgjë, se kam dhe një fat të mirë. Të mirë, se kam gimin më meraklisë se sa vetja. I merr masat dhe më herët.
kemi zgjedhur dhe kemi menduar për çdo gjë që është, por në thelbi kemi marrë me një prakticitet, jemi të dy tipa praktik. I japim rëndësinë asaj gjë që i takon, jo me u bubu. A ka qenë Gimi gjithmonë krau i qetësisë e Nadës dhe në atë moment kur ti e ke qenë panik, ai të qetëson apo është e kundërta? Kush është katalizatori? Ashtu duken, po nuk jam njëri i panikut. Pavarësisht se varet çfarë imazhi kam, biles në situatat paniku të madh, bëj pjesë ke grupi njerëzve që mbledh qetësinë maksimale, se unë duha të përqendrohem, të mbledh panikun qoftë ke të tjerët dhe të zgjidh gjën. Kur gjëja atë jetë zgjidhur, të këtë marrë drejtim për çfarë do lloj gjëje qoftë kjo. E çfarë do lloj gjëje, mund të jetë e fushës tonë apo e një gjërave që kemi në për një jetë normale. Kur them kur të zgjidhet këto, pastaj flasim, po desh edhe qajm, them, dhe fjasaj fillojnë qeshin. Të zgjidhim mirë dhëtën, pastaj mund të bëjmë qa tjetë. Ashtë normale që ti mund të qash me orë të tëra, mund të ndodhe kjo, apo ti nuk qan, ti ka nuk hik, do të qash? Ka ko që ka hiku i mua bet, kam pas qash shumë herë, tani dhe të dua së qaj tot, s'kam ko, ndoshta, jam për dhe kjo njëri ju më me shumë eksperiencë. Zotë farë shigjetari që është e përmërshme. Më kam qarë dikur, po më shumë mund qaj me ndoj një libër, me ndoj një film. Se sa qaj me ndoj një gjë këshu, se ndo është ta këto gjërat që më mërzisin dhe më acarojnë, ndo është ta më shumë më ngrejnë atë të luftotarit, se sa të më poshtin, do me thënë më zgjojnë instikte force të guximit dhe të një luftotari. Pastaj, atë qarja është për sentimentalizm, për gjërat buta, me ndoj unë. Tani, në këtë kapitull Shqipërie, që po e përmbyllim, po do e lëm një derë hapur, një dritare mbyllur, sepse do ikësh dhe do vish. Beso, një bilanc e ke bërë, sa ka peshu Enada në Shqipëri? Je fto të thush si dhe sa e ke dalë me emrin tënd, me punën tënde, bën një bilanc? Po, bilanc bëj fare, jam shumë mirë. Aha. Gëzoj respektin e njerëzë. Ke bërë atë që ke dash? Kam bërë gjithmonë. I kam bërë të gjitha gjërat që kam dash. Me shumicë nuk kam dashur të bëj. Kam patur një përqëndrim, ke kjo fusha ime, çfarë të bëj, ta bëj mirë. Kam për çdo gjë që kam dashur, mendoj që gëzoj, më duan njerëzit, më respektojnë, edhe ka ato që nuk më duan, them për të mirat që kam, do shta nuk më duan, por në thel, në thel, si? Kemë shumë të mira në peshore? Unë, si vetja ime, kam shumë të mira, ato kam dhe defekte. Ta ka marrë për keqë të mirën tënde, të mirën e Enadës? E ka marrë shablon që Enada bën mira më mëse jemi mësuar? Ta kanë shfrytzuar ndonjëherë mirësinë? Po, ma kanë shfrytzuar për mirë. Po, po t'i akmerësh? Unë nuk mendoj, jo, s'kam ko. Zonja dhe zotrinë, do të shkëputemi për pak, sa të pim pak kuet të marrim veten nga shigjetari që kemi në studio, që do t'na iki, po do t'na rikthehet, vim pas disa momentesh në më prit në fundjavë, me Nada. Jemi rikthyer, jam me Nada Nikola, e cila sapo bëri lajmin, më ka ardhur në majtë undës, do largohem përfundimisht nga Shqipëria, nuk rikthehem në këtë vend. Te ty Ermal do e them, kisha një javë që nuk më zinte gjumi, çdo thot largohet. Përfundimisht nga Shqipëria, nuk e shkel më këtë vend. Jo, je fataliste si natyrë. Çe ke mashtru si mafë. Çe nga për Big Brother on. Na fikë derën. Jo, njerëz, Enada është këtu, do vi shpesh dhe ndoshta edhe me projekte tjera të një kategorie tjetër, se kemi dhe ca projekte. Ke disa limite që i kalon ose jo, disa stade që i rrit, i ngjit, dhe thua tani është momenti për të bërë disa gjëra të tjera, ka ikur koha e këtyre gjërave. Profesionalisht, si rritet Enada? Shiko sa si... Qëfar i thua joti sot? Kam unë një projekt, ta si thua Ermal të se bëj, ka ikur koha që unë të investojmë në këtë gjë për shëmbë. Duat kuptoj sa je ti e rafinuar në zgjedhjet e projekteve të ardhshme. Tani përgjithsisht më vjen, nuk po them çdo ditë, po çdo javë më vjen një propozim për të bërë diçka dhe kjo nuk ndodh vetëm tani. Si sigurisht kur fillon dhe shfaqesh në një event, kujtohen dhe të pastaj bie nga një propozim në ditë. Po përgjithsisht dua të bëj ato gjëra që edhe bashkëpunëtorët ato që i propozojnë dhe grupin që shikoj organizues e vlerësoj në profesionalitetin e tyre, plus duhet jetë se zbën një event që ka lidhje me mua, ka lidhje me modën, unë do marrë pjesë, nëse s'ka lidhje me modën dhe qa bëj unë, pavarësisht se jam ftuar shpesh, nuk kam pse t'jem pjesë. Nuk dua t'jem pjesë e çdo gjëje, se me që kam të pamjen edhe okej,
dhe vën, sepse dua të investohem vetëm ke gjëra që kam lidhje me profesionin që u bëj dhe që dua. Shuka qënë dhe muza ishte muza para... Muza po, muza ka qënë një po që në propozimin e parë, se është bërë vjetë për herë të parë, mora, basi më thanë që për çfarë bëhe fjalë, për krijues të rinj që të ndërlidhin traditën tonë popullore në veshje të reja, organizimin, për masat organizimit dhe sidomos për njurin, kush ishte juria bashkë me mua, kam thënë po, bëhet. Ka elemente që janë shpresdhënës për të rinj që mund të bëhen pjesë, nuk e di nëse sot mund të themi akoma industri e modës në Shqipëri nëse ka, po për... që mund të bëhen pjesë e kulturës së modës, ka të rinj të mirë? Ne fitusit që kemi nxjerr janë me të vërtet shumë biles dhe të 10 që morën pjesë, po fitusit në mënyrë të veçantë, sidomos çmimi i parë, ka të dhëna për të qenë me të vërtet një pjesë e rëndësishme në modën tonë, pikërisht për ndërthurjen që bën. Kemi zgjedhur me të vërtet tre çmimet e para. Juria nuk bëhet fjalë për zgjedhje me mik, nuk bëhet fjalë. Të tërë pjesë... A mund të futëm mik të ty për diçka? Si jeti, si negocion? Ke bërë dilën jetë për... Po një retimik, mi diz të dyve që janë njësoj, mund ta kem pak më parasysh atë që thua ti, por nëse janë njësoj. Situata është prezidentse. Ti mendon që kemi të rinj që mund të bëhe nese pas nese emra të rëndësishëm në kulturën e modës në Shqipëri. A jemi sot në industri, apo është shumë termi i madh për Shqipërinë? Për në industri, edhe unë që kam 30 vjet, përvojë, dhe gjëra nuk është se kam hyrë në industri. Ndoshta edhe për zgjedhjen time, se unë në fund fare pëlqej të punoj si një art, më pëlqen të punoj pak në pak, jo në rrugë, sepse në thelb unë e shijoj atë që krijoj. Domethënë shijoj më shumë çfarë bëj dhe çfarë t'jap se sa çfarë marr. Ndoshta më ndihmon dhe fakti që Gimi është një biznesmen dhe ne si familje kemi të ardhurat konsiderueshme, nuk më nevojitet mua të jem agresive në industri, se ndoshta nëse do flisha në kushte të tjera, do kisha qenë më agresive dhe sigurisht do e kisha kthyer në industri, sepse ketë ardhura më të mira. Unë jam akoma ai njeriu që është në studion e ti, dhe jam ai peshkatari që ka dalë me peshku për qef. Nuk e kam bler as anijen, as varkën, as gjërat. Më pëlqeu shumë që përmendë Gimin edhe çmoi shumë sinqeritetin, po edhe se është ADN dhe shumë rëndësishme që ti e pranon që edhe pozita e ti më kanë ndihmuar, se ka shumë gra në Shqipëri që për shkak pozitës së burrit që i kanë ndihmuar në këtë bashkëluftim e mohojnë. Te ty është shumë njerëzore të thuash që më ka dhënë dorë. Po sepse të thash, edhe nëse më shikon kështu të qetë, të lumtur, të dashur, besoj se ti vër edhe këtë luftën që duhet kemi ne stilistët brenda. Unë nuk kam luftë më asnjë, unë i kam miq shumë të mirë. Nuk kam ego, s'kam inat, i shof punët, them mund ta kishte bërë më mirë këtë, këtë e paska bërë mirë. Sepse në fund këtë klientel, këto njerëz janë neve nga pak njerëz kemi dhe ata që do vinë Tiranë. Janë ato, po mirë, po ke ty vjen kush ka guston tënde. Edhe është një sherr i padobishëm. Unë kam me të vërtet miq të gjithë. Ka një luftë të ftohtë në Z. Mos shkote në ata, hajde të unë, çdo ti ta jo, unë ta bëj më bukur, ta qep më lirë, ta qep më shtrejt. Unë për vete nuk e bëj. Nuk e bëj? Por nuk është se, hej, no, nuk është se them nuk e bëjnë dhe të tjerët. Unë nuk e bëj. Se ke bërë kur? Nuk e kam bërë kur, zdo ta bëj asja. Nëse unë kam qënë 5 vite me ty, pas një vit i kam shkuar tek dikush tjetër, jo? Po, unë nuk mërzitem edhe një... Binjak ta kisha, edhe lindëm bashkë edhe s'do mërzitesha. Për çfarë do mërzitesh? Shof, nuk shof arsye për të mërzitur. Kam sinqerisht këtë. Jo, vetëm bëj bukur, vetëm bëj mirë. Ose them, ok, hajtë më... Po je si që të më thuash kush punon mirë sot në Tiranë, më thuaj një emër. Po ka stilistë të ndryshëm që punojnë mirë një segment gjëje. Kush për shembull, edhe fundit që ka dhënë një shije të mirë. Ke thënë po, është një punë e mirë. Dashkë ti. Je mos të tani më the, po, hë pra ma thuj. Po kam, po, shiko, kanë për mua. Ka përqyer. Për mua, kanë një segment gjëje që e kanë mirë, por nuk kanë tre qerekun. Ose, bëjnë mirë për meshkujt, bëjnë mirë për femra. Ose bëjnë mirë, harroje, ose bëjnë mirë për një tipë e femra. E pa atere, dhe tani në mbajtë 10 minuta një gjerat kotë, për dhe sa s'ma thua një emër. Po ti më thea ke i natë, për atë me i natë të atën dhe për një sekundu të. Jo për i natë. Edhe një për një gjithë ditën, rrimë dhe them që s'kam i natë. Jo për i natën, më thua e dikë që punon mirë, që i eqë kapelen, sot, në Shqipëri, ose në Kosovë, me që jemi një. Edhe në Kosovë po njësoj, ka
stilist që bëjnë mirë këto gjëra. Te mdhapo për shembull punojnë mirë veshjen e përditshme. E kuptova. Pra ti do ta shohësh një emër në paketë, nuk e shikon dot një plus andaj një minus 3. Nëse ti e merr dhe më thua, okay, për këtë veshje çfarë thua? Them kjo veshje për spektakël, për show, për ta parë nga larg, për të goditur është njësh. Edhe në përputhje me personazhin është e mirë, them, ose jo, ose kjo ka këto element më të mirë. E kuptova. Nuk ta jap emrin, këtë kënaqësi ta jap. Po janë shumë pastaj. Pastaj mi merr, mi thuj gjithë jo, dhe pastaj flas për gjithë. E lash, e mbylla këtë bisedë. Çfarë ka thënë për modën? Ka disa shprehje për modën që duat më japësh secilat tua, se her pas here thuhet çfarë është moda, kush e bën modën. Lexoj pak shprehjen e parë, Enat, dhe më thuaj çfarë ndjesie të jep. Shumë të kuq buzësh dhe pak rroba është shenjë dëshpërimi për një femër. Je dakord? Tregon më shumë se lumturi, tregon qetësi. Qetësi? Sepse nuk është lumturia që e bën të mba të kesh dhe mbajtjen më të mirë, po një lloj racionaliteti, një lloj qetësie e bën një femër të mbahet më mirë. Shkojmë tek një shprehje tjetër, për modën dhe jo vetëm. Nuk besoj tek arritjet në jetë. Për mua gjithçka lidhet me koleksionin e arshëm. Je addicted, ka që ndonjëherë koleksioni i arshëm një investim për ty? Jo. Se unë nuk bëj asnjëherë një koleksion të ardhshëm. Unë bëj çdo ditë diçka të ardhshme. Por është barometër koleksioni sukses apo jo? Pra nëse Ermali, Enada apo dikush bën koleksion, është barometër për të thënë që ja doli? Kush punon në industri e ka shumë të rëndësishëm që koleksioni i ardhshëm të jetë i suksesshëm, se nëse nuk është i suksesshëm, ti rënohesh. Unë nuk bëj një koleksion të arshëm, bëj një veshje, dy, vetëm se bëj si për ditë këtë gjë. E kuptova. Kështu që unë e kam dorë edhe të reqen, edhe lulzimin dhe rënjen e kam, sepse kështu punoj. E ke në dorë për ta menaxhuar. Nuk punoj me koleksion. Nuk punoj me koleksione. Mirë, shkojmë dhe një shprehje tjetër. Moda ka dy qëllime, reati dhe dashuri. Bukuria vjen kur moda i arrin qëllimit. Reati dhe dashuri, synimet e modës? Është moda në ditët më të vështira për shkak të Instagramit, për shkak të modës Instagramit? Është, sepse edhe nga stilistët vetë, ka hequr atë që i ka pas bërë të veçantë. Luftën më të madhe unë e kam për të mos u ndikuar nga Instagrami, sepse do ishte ato 2-3 nota që unë i mendoj pozitive dhe që tjerët i kanë gjetur pozitive. Mund ishin dhe negative këto, po çrën si ka ato përbëjnë atë që është Enada atë Nikola. Edhe kur ka aq forcë sa të rrezikon dhe ty si krijues për të ndikuar, imagjino se ç'a bën në publik, në ata që janë klient dhe ti atë vere dhe unë atë vere që ti nuk po i ndan më dhe nga gustoja e veshjes personazhit apo qoftë dhe njerëzit e thjesht. Njerëzit gjysma e gjës që lexohen mbi karakterin dhe mbi natyrën e tyre është tek veshja. Tani kjo ka humbur, edhe një veshje që e marrin 5 veta, 7 me qera edhe veshën duken shumë bukur, po s'ke kanë atë karakter. Pra ti, unë dua t'i lexoj personazhet edhe njerëzit nga karakteri. Karakteri është kryefjala e punës tënde. Dhe mund t'ishte një veshje më që nga gjërat më të thjeshta, por është brenda karakterit tënd, unë e gjej gjithmonë më të mirë. Më thua një personazh që ke punuar, ti ke shumë, që ja ke gjetur karakterin dhe je shumë e rehatshme. Thua u me si mbyllur e di çfarë do Venera, po them, apo çfarë do X këngëtar apo këngëtare. Ka disa personazhe që mendon që i ke lexuar mirë? Po ka ca personazhe që janë vinë gjatë, jo gjithmonë. Nuk i dua dhe ashtu, se më pëlqen kjo çlirimi, kjo lëvizja e gjës, se edhe për ditë ti, për çdo gjë që kanë të bësh, gjithmonë për të njëjtin, nuk është se është ndonjë qejf i madh. Dhe kur vetë eksplorojnë dhe vinë, se duhet ta ndihet edhe ky ndryshimi. Po, me Venerën kam punuar shumë mirë, me Marcela Çibodhe kam punuar shumë mirë. Pastaj ka të ndryshëm që ti punon shumë mirë. Por ama, ka personazhe që ti thua të dua shumë, Ermal Peçi nuk punoj dot me ty. Po ka edhe kështu, po ti mos kujtoj që po si desha unë do mduna ta. Dashuria është reciproke. Dhe më shumë, punoj me ato që besojnë dhe që e ndjenë edhe seriozitetin me të cilin unë punoj dhe po që e ndjenë dhe që i dua. Dhe që herë pasër u them dhe ndonjë gjë se çfarë mendojnë, sepse dhe ata vend ndryshojnë nga imazhet, se mund pëlqen shumë si mbajnë flokët, si përdorin aksesorët, janë ca natyra që ti i ke evidentuar më herët. Dhe herë pasër çfarë themi, them shiko mos din nga karakteri që ke patur. Nuk jam aq e çmendur sa për të diskutuar me burrat për modën. Asë më intereson mendimi i tyre. Ne burrat jemi jashtë modës. Po jo, nuk është e vërtet, vetëm se janë të rrallë ata burrat që mund të diskutojnë me ty për modën, po ndonjëherë
më kanë rezultuar dhe biseduas më të mirë dhe më të gjërë, më të thellë se sa vajzat apo gratë. Kështu që do i përjashtonja. Me që je për shpitëre në Monaco, ne kemi një dhuratë për ty e dashu, në vlerën e 25.000 euro. Kemi vetëm 5 minuta ko, nëse i përgjigjesh të gjitha pyetjeve, ka një dhuratë 25.000 euro simbolike për mua, vetëm për 5 minuta. Nuk marr pjesë ke kjo ka. Jo, jo, të nuk i fitoj dot gjëra. Jo, jo, jo. E gjdor nga kitë shmimi. Jemi gati, 3, 2, 1, nisim. Gjë e parë që të vjen ndërmend kur dëgjon Enada at Nikola. Çfarë të vjen ndërmend kur dëgjon Enada at Nikola? E Kristu. Çfarë do të thonë gjithmonë njerëzit për Enada at Nikolën? Është kinga. Cila është pyetja që të bezdis kur ta bëjnë të panjohurit? A të dalin parashikimet të horoskopit? Po. Më mirë horoskopi apo kafja turke? Të dyja. Çfarë bën Casey shigjetar? Tregoj të vërtetën, jam i sinqert. Çfarë bën mirë si shigjetar? Të njëjtën gjë, tregoj të vërtetën, jam i sinqert. Sa kafe pi në ditë? 2. Çfarë shënje vjen pas demit? Ku di unë? Çfarë shënje vjen pas shigjetarit? Briciapi. Më mirë Enada Misa apo Enada Supermarse? Enada e fushës modës, modele dhe stiliste. Publike apo private? Më mirë Enada publike apo private? Jam më e lezetshme private. Për çfarë je krenare më shumë me veten, me Enada at Nikolën? Ato që s'kam bërë deal asnjëherë për të ndryshuar veten. Ke bërë gabim që s'ke bërë deal për të ndryshuar veten? Fare. E kritikon shpesh veten? Jo. Ke qarë dhe për çfarë? Herën e fundit. Për çfarë ke qarë herën e fundit? Kam pa i filme Koran. Beson te karma, ma the që parë. Po. Cili është tash e themi më që sharak që ke dëgjuar për Enada at Nikolën? O, kam dëgjuar shumë, po s'po i them se më përsëriten. Po ai që t'ka mërzitur? Ato që bitë gjitha ka qënë kur nuk më ka njojtur fare për natyrë dhe ka qënë aqe kundërt me natyrën. Cila është mosha që do dojë të qëndroje gjithmonë jetën tënde? Asgjë, duat plakem. Cila është mosha që ke shijuar më shumë? Se di mirë jam dhe po ajo që do dojë të rijetoje. A ka diferenca e moshës rëndësi në një lidhje për ty? Ka pak. Në jetë më mirë një partner më i madh apo më i vogël se ty? Më i madh. Më mirë syri apo nami? Hajtë më këto të dyja. A do dojë t'ishe e përjetëshme? Jo. Të trëm plakja? Jo. Të trëm vdekja? Jo. Çfarë këngë do dojë të këndoheshe në funeralin tëndë? Një lumtur nëse, po thash, po edhe atë s'kam shumë qef, më mirë letrin që të të meditojnë pak me veten e tyre, për mua dhe të largohen. Ata që kanë bërë keq ndaj Enadës, duhet të jenë në funeralin tëndë? Po le të vinë. Në cilën pjesë të trupit të duke normale ndërhyrjet estetike? Ku do, po ku nuk len shënja, kam i natë shënja. Qëpar nuk do ndryshoje nga fiziku ytë? Undën. Qëpar përqenë më shumë nga fiziku ytë para pasyurës? Fiziku e quet dhe unda fiziku? Nuk e di, po undën e pëlqenë gjithë. Kujdesës më shumë për kilet e mara apo për kilet e humbura? Po, mërzitem kur shëndoshem, nuk mërzitem kur hollohem. Nga 110, sa josh se ndihet Enada at Nikola? Kur më teket, kur ndaj mendjen, jam shumë. Nga 110, sa e bukur je? Mjaftushëm. Sa bukur vishesh nga 110? Kur e ndaj mendjen për të veshur, bukur vishesh. Nga 110, sa i qan punët e shtëpis? Po më vure i bëj mirë. Nga 110, sa më bëj mirë? Sa? Punët e shtëpis? 7? Ore edhe 10 i bëj, po s'dua ti bëj fare. Çfarë do bëje nëse do ishe burr tani ndaj Enada at Nikolës? Po ti isha burr ndaj Enada at Nikolës, do ta dashuroje. Dashurohet kollaj Enada at Nikola? E. Dashuron përgjithmonë Enada at Nikola? Po. Çfarë do ishe nëse do ishe një stin? Një stin. Stin, çfarë stine? Vjesh. Nëse do ishe një gjini muzikore? Çfarë do ishe nëse do ishe një veshje? Një veshje. Një çupi ngrohtë. Cili është vendi më i bukur që ke vizituar? Cili është vendi që nuk do shkoje më kur? Rusia, më ka Enada nuk shkoj. Kush? Rusia. Çfarë dashuron sot më shumë në jetë Enada at Nikola? Jetën. E fal trastin? Edhe e fal. Të kanë trastuar? Edhe mund të më ketë trastuar. A ke trastuar? Ja. Për çfarë të kanë frymëzuar më shumë prindrit e tu? Për të qenë një njeri i mirë. Çfarë të mungon edhe sot? Edhe për të punuar, shumë me të kesh një punosh. Çfarë të mungon sot nga fëmijëria Enada at Nikola? Të lodh me peta, të pa djeksi, edhe të mos të e vrasë mëndin. Çfarë do të shtynte të gënjeje? Të ndihesh e mirë dikush. Për çfarë nuk do gënjeje kur? Të mos e bëja të ndihesh mirë. Ku di unë e kam me këtë marrëdhënie të ndihesh apo mos ndihesh mirë? Çfarë vlerëson sot? Më së shumti tek një grua. Sa besoj? Vlerëson tek një grua. Forcën. Tek një burr.
Burrërin. Çfarë të emocionon në telefon? Fillon të qash, zëri dikujt, i kujt? Jo, më nuk emocionohem, vetëm se më tumërojnë kur më marrin dhe se më s'ka ndonë në një gjë. Çfarë kujtimi ke nga putja e parë? Qesh apo qan? Qesh. Më mirë të putosh me sy hapur apo me sy mbyllur? Jo, me sy mbyllur. Me sa zile alarmi zgjohet, na dat Nikola? Jo, jo, zve zile. Flevon apo zgjohesh herët? Edhe flevon, edhe zgjoj mirë. Më thuaj vetëm një fjalë, vetëm një për Renatat Nikollën. Vetëm një. Një fjalë për Renatat Nikollën. Gim Zeqon, një fjalë. Zgjua. Por i thon 25.000 euro, më lini ta mbaroj. Një fjalë për Gim Zeqon, kush ishte? Zgjuar. Një fjalë për Harold Zeqo, një fjalë. Jam shumë të vegjël, po i vëmendshëm i zgjuar. Një fjalë vetëm për Kendrën. Krijuese. Një fjalë vetëm për Fadil Berishën. I Zotit. Një fjalë vetëm për Valdrin Sahitin. I Zotit gjithashtu në çka ka bërë për Fadil Berishën i madh. Një fjalë vetëm për Emina Cumnulaj. Gocë elegante, shumë njëri mirë. Një fjalë s'më vjen. Një fjalë vetëm për Hygerta Sakon. Misi TVSH. Një fjalë vetëm për Valbona Selimllarin. Mis historik, bus qeshja. Një fjalë vetëm për Vera Grabockën. E zonja. Një fjalë për Luana Vjollcën. Me fat. Elvana Gjata. E mirë. Tuna. E çmend. Jonida Maliqi. Interesant. Ledina Çelo. Plaket kur, ashu, Ledina. Për çfarë je sot falendërues Zotit, Enadat Nikola? Për gjitha çfarë kam. Edhe për ato që mendoj që do m'i japi. Me që kështë ndarë mendjen që nuk i do 25.000 euro të mija, ti e humbe këtë loj, koha përfundoj dhe nuk e kapon, por unë e përfundova për qef, 25.000 euro që janë e marë si dua fare. Më kanë thënë... Asë që... mendoja fare që do na jepni. Në fakt me dhe drejtën, jo, tani. Më lërë të ashti dhe në fund sezonit, mos mish nga puna që sot. Më kanë thënë që ti e shion shumë muzikën. E vërtet është? Po, mirë me atë time. Më kanë thënë që bën karaoke në makinë, në ultime, në ato festa. Më kanë thënë, po ashtu, që po të gjove një kanë këthua, kjo është X-i, e gjenë me njerë. Po jo, më jo, shumë gjërat pas kanë thënë të pasirë, se shë e vërtet kjo. Unë më pëlqenë muzika shumë, po nuk këndoj. Do të bëjmë një test muzikor, do të gjëmë disa këngë, do më thua kush e këndon, titullin apo këngëtarin. Bëjmë gati për sigletën, cilindri vjen në studio. Jemi gati! Se tani do më duheshin një ajqë.